Përshëndetje, po ndiqni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi. Do të shohim së bashku disa nga momentet më të klikuara, virale dhe më pikante të botës virtuale, të cilat na vijnë pikërisht nga ngjarjet kryesore të ditës në vend, në rajon, por edhe në rang ndërkombëtar. Dhe do të flasim për veprën historike infrastrukturore, tunelin e Llogarasë, i cili është hapur këtë pesë korrik, pikërisht për të ulur edhe trafikun dhe për të ndihmuar të gjithë qytetarët dhe turistët, të cilët do duan të kalojnë përmes këtij aksi rrugor për në jug të Shqipërisë. Rreth 60 kilometra, kjo vepër infrastrukturore do të shkurtoj distancën nga Dukati drejt Palasës, e cila ka qenë 30 minuta distancë kohore, në 7 minuta. Një shpejtësi maksimale lejuar 80 kilometra në orë. Vepër historike e cilësuar në ndër më të rëndësishmet, e cila është hapur pikërisht edhe në nisje të sezonit veror, teksa jemi në pritje të vijueshme të turistëve nga vende ndryshme të botës, të cilët zgjedhin kalojnë pushimet e tyre verore në Shqipëri. Në Shqipërinë, e cila tashmë është turistike në 365 ditë të vitit. Por patjetër duhet shprehur se ka një fluks të shtuar pikërisht edhe në muajt e verës. Por në nisën e grupeve polifonike, qytetarë të shumtë me prezencën e kryeministrit Edi Rama dhe zëvendës kryeministres Belinda Balloku dhe jo vetëm, kanë festuar dhe inaugurimin dhe ceremonin hapse të kësaj vepre historike infrastrukturore. Performancë nga grupi ISO Polifonik është ndër më viralet në botën virtuale, që vinë pikërisht edhe në ditën e hapjes e inaugurimit të tunelit të Llogarasë, kësaj vepre historike infrastrukturore, por rikujtojmë se më 4 korrik në mesditën e 4 korrikut janë ndezur edhe vatra zjari në qafën e Llogarasë dhe Dhërmiu, dhe ka qenë ministri i mbrojtjes Niko Peleshi, që në përmjet një postimi në botën virtuale ka shprehur se këto vatra zjari tashmë janë shuar. Pas përpjekjeve të përbashkëta të forcave zjarfikse, forcave të armatosura, administrata e zonave të mbrojtura nën koordinim e agjencisë së mbrojtjes civile, mbi 40 efektiv të tjerë nga forcat e armatosura ju bashkuan aksionit në orët e para të mëngjesit dhe po bëjnë krehje në zonës për izolimin përfundimtar të vatrës. Ndërkohë, ministri Peleshi bën edhe një thirrje për të gjitha të banorë që me veprimet e tyre vënë në rrezik pasurinë kombëtare, do të përballen me ligjin, i cili është i qartë dhe i rrept për piromanët. Për të vijuar me zhvillime të rëndësishme në rang ndërkombëtar dhe do të flasim për zgjedhjet parlamentare të Britanisë së Madhe, Mbretërisë së Bashkuar. Keir Starmer kishte premtuar ndryshimin dhe tashmë ai mori votat për të vijuar dhe punën e tij në drejtim të këtij ndryshimi. Tashmë ai është shpallur dhe kryeministri i ri pasi është emëruar zyrtarisht dhe nga mbreti Karl i III në paraditen e këtij pesë korriku. Në fjalimin e tij të parë ai foli pikërisht edhe për punën e jashtëzakonshme që është bërë. Ne thamë se do të ndryshojmë dhe tashmë do të nisim punën. Ne thamë se do të kthejmë faqen dhe tashmë ne kemi bërë atë. Dhe puna e ndryshimit vjen sot, kanë qenë edhe rreshtat e parë të shkruar nga vetë Starmer në zgjedhje historike parlamentare për Mbretërinë e Bashkuar. Nëse flasim për informacionet, Partia Laboriste i dha fund qeverisjes 14 vjeçare nga Partia Konservatore. Laboristët e qendrës së majt i kanë fituar shumicën dërmuese në Parlamentin Britanik, që përbëhet prej 650 vendesh, ndërsa Partia Konservatore e Rishi Sunak ka pësuar disfatën më të rëndë në historinë e saj. Rishi Sunak njoftoi dorëheqjen e tij e më pas edhe dorëheqjen nga si udhëheqës i konservatorëve pas humbjes së partisë në zgjedhjet britanike. Në fjalën e tij të parë ai tha se do t'i ofrojë mbretit dorëheqjen time si kryeministër. Dua të them në rast të parë më vjen keq, kam dhënë gjithçka kësaj pune,
por ju më keni dërguar një sinjal të qartë se qeveria e Mbretërisë së Bashkuar duhet të ndryshojë dhe gjykimi juaj është i vetmi që ka rëndësi. Kam dëgjuar zemërimin tuaj, zhgënjimin tuaj dhe u marr përgjegjësi për këtë humbje. Për të gjithë kandidatët dhe aktivistët konservatorë që punuan pa u lodhur, por pa sukses, më vjen keq që nuk arritëm të realizonim atë që merituan përpjekjet tona. Sunak gjithashtu ka lavdëruar Keir Starmer dhe Keir Starmer në fjalën e tij të fundit në fjalimin zyrtar si kryeministër shprehu se tani nisim edhe punën për të ndërtuar Britaninë e Madhe. Në videon që po shihni vetëm para pak çastesh në ekran është një moment të një fjalimi të tashmë ish kryeministër Rishi Sunak që rapre e një shakaje mizore, një shakaje të një youtuberit, një personi shumë të njohur në botën virtuale që realizon në përmbajtje në përmjet videove. Dhe ky e fundit zgjodhi që përgjatë fjalimit të Sunak të qëndronte nga pas me një letër me shkronjën L. L si fjala loser në gjuhën angleze, të shqipëruar në humbës apo dështak. Bëhet fjalë për Niko Omilana, i cili e ka shpërndar këtë video në rrjetet e tij sociale, duke arritur ai ku ai ka rreth 7.49 milion ndjekës, dhe e ka pestuar me mbishkrimin mbaje këtë L Rishi Sunak, ku ajo të ka mbaruar, duke nuk kuptuar se tashmë ti je i dështuar. Për te i kësaj, ka pasur dhe një postim që na vjen nga një person që nuk ke lën asnjëherë Downing Street. Shtëpi numër 10 në Downing Street, bëhet fjalë për Lerin. Macja zyrtare e kryeministrave prej vitesh tashmë jeton në Downing Street, edhe pret e përcjell kryeministrat teksa fillojnë e mbarojnë mandatet e tyre. Në një postim në llogarinë zyrtare të Lerit, masës më të famshme britanike, është postuar kjo foto, ku duket edhe hyrja e shtëpisë së kryeministrit, ku shprehet se Rishi Sunak tashmë është dorëhequr dhe Keir Starmer do të nisi edhe mandatin e tij si kryeministër. Por teksa ai vjen në pritje të tij, kush e ka të gjithë pushtetin në dorë? Unë, thot Macja Leri në një foto të bërë shumë virale në botën virtuale. Për të vijuar me mesazhet e urimit të cilat na vijnë nga Bashkimi Evropian, drejtuar dhe Keir Starmer, tashmë edhe zyrtarisht kryeministri i Mbretërisë Bashkuar, fillimisht shohim postimin e presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, e cila ka shprehur se së bashku do të vijojmë miqësinë dhe punën e përbashkët mbi ato vlerat të njëjta që ndajmë me njëri tjetrin. Ndërkohë që ka qenë presidentja e Parlamentit Evropian Roberta Metsola, që gjithashtu ka postuar se si aleat dhe partner është në interesin tonë të përbashkët të vijojmë punën së bashku në mënyrë koncize. Deko që kryeministri i Kanadas, Justin Trudeau, shpreh se do të vijojmë bashkëpunimin për një të ardhme më të mirë, për të ardhme në njerëzve ta më progresive dhe më të drejt dhe të dyja anët e Atlantikut, e kësa këndare dhe këtë imazh të ti, dhe kësa shëngon duart me Keir Starmer. Vjojmë për të parë disa nga videot më virale në botën virtuale, të cilat në vinë kuadrë dhe të kategorikut të 228 vjetorit e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila gjithmonë festohet me fishek zjarë, me panajire, me barbecue, është një tradit është më për familjet amerikane, dhe videot e fishek zjarëve dhe festimeve në shtetet ndryshme, qytetet ndryshme amerikane, bëhen zakonisht virale në botën virtuale, si këto këto janë ndër më të klikuarat në X, janë videot të cilat tregojnë shfaqje me dron, apo edhe me fishek zjarë. Por ai që i befasoi të gjithë është miliarderi dhe drejtuesi dhe pronari i platformave sociale dhe i kompanisë Meta, Mark Zuckerberg, i cili poston këtë video në vetë platformën e tij në Instagram, në llogarinë e tij zyrtare, teksa është duke bërë surf dhe ka mbajtur flamurin amerikan në njërin anë, në njërin dorë dhe me dorën tjetër duke mbajtur një kanaçe bire. Teksa në sfond dëgohet edhe kënga Born in the USA.
Dhe për ta përfunduar me një tjetër video që ka grumbulluar me miliona shikime, është një personalitet guximtar që ka zgjedhur në fakt të rrëshqasi përgjatë edhe faqes së një kodre, ku duket edhe flamuri amerikan. E kështu kemi ardhur në përfundim të Virtual World. Sot ju rikujtoj se mund të na gjeni në platformat tona sociale, në Facebook, në Instagram dhe YouTube me emrin ABC News Albania. Ju ftoj të na ndiqni në webfaqen tonë abcnews.al, por mund të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkëmirëpafshim. Jepërheqin, pa të shirushëm, nërgada!